Përshëndetje dhe mirë se u gjem shikues të nderuar. Sërish jemi bashkë edhe atë drejt për drejt me ekipin e emisionit Provita. Duke marrë parasysh faktin se muaji tetor ndryshe quhet edhe muaji roz, ku gjithë qytetarët në mbar vendet e botës, ashtu edhe tek ne, disi në një mënyrë apo tjetër sensibilizohen për të ngritë vetëdijen për luftën kundër kancerit në gjinë, meqense kanceri në gjinë llogaritet si një nga vrasësit të parë të smundjeve malinje, sidomos tek gjinia femrore. E ne si ekipi Provitës tashmë vite të tëra çdo herë mundohemi që në këtë mënyrë apo në atë mënyrë të sensibilizohemi, t'ju ofrojmë informacionet më të reja që kanë të bëjnë me fushën e onkologjisë, më saktë me kancerin e gjirit, e për këtë normal shpeshherë me ca të ftuar, por ndonjëherë edhe vetëm me onkologun ton, i cili domethënë zakonisht është këtu për ne dhe për shikuesit e Provitës. Bashkë me ne në studio sot doktor Ilir Ismaili, onkolog në klinikën universitare dhe një nga aktivistët si onkolog që merr pjesë në pothuajse gjitha fushata, tribunat që e ftojnë për të vetmin qëllim, për të ngritë vetëdijen e popullatës, sidomos gjinisë femërore, për rëndësinë e diagnostikimit dhe parandalimit të kancerit në gjinë, sepse zgjata shumë kërkojnë ndjesë, sepse dim se nëse diagnostikohet me kohë dhe mund të parandalohet mandej edhe trajtimi mund të jetë i suksesshëm nëse kemi të bëjmë me kancerin e gjirit. Doktor, nderimet e mia, mirë se erdhët në Provita, besoj se do kemi çfarë të flasim sonte në emisionin tonë. Pa diskutim, mirë Rama, mirë se ju gjeta. Si vdje, gjithmonë ka qenë knajtësi të jesh prezent në emisionit tuaja, te për interesante dhe të qëluara normalisht për problematikat që gjende në vendin tonë. Po, sot është tetori, muaj i roz, muaj ku ne të gjithë së bashku, duhet i bashkojmë forcat tona, ju normalisht si media, ne si profesionistë të degave të ndryshme, je si që të onkologjisë, të i bashkojmë forcat për sensibilizimin dhe vetëdijen e popullatës tonë në lidhje me smundjen e karcinomit të gjendrës së gjirit. Këtu hyna e procedura, dhe me thënë, që nga klinika apo simptomat e pacientave, pastaj në diagnostifikimin e hershëm dhe të mirë fill të karcinomit të gjendrës së gjirit, trajtimin kirurgikal të karcinomit të gjendrës së gjirit dhe normalisht atë më të qëlluarin apo më të rëndësishëm le temi trajtimin onkologjik të karcinomit të gjendrës së gjirit, ku normalisht hyn trajtimi me anë të kemioterapisë, trajtimi me anë të radioterapisë, trajtimi me anë të terapisë hormonale, target terapia, terapia biologjike, imunologjike dhe njësër e tretmaneve te për të modifikuara dhe te për të këlluara. Cilat gjithësi se do ndalemi dhe përse cilën veç më do në epë një shpjegime, në cilat raste, cilën trajtim e kështu më radhe që ka pas trajtimi. Doktor, edhe në klinikën universitare sot pat aktivitete për të shënuar këtë ditë, pastaj kemi ca statistika për cilat besoj se do na informoni dhe nëse ka ndonjë risi në aspekt të trajtimit të pacienteve dhe gjendjen momentale në klinikën universitare, sepse siç thot Instituti i Shëndetit Publik, me të vërtetë është në rritje si për numri i femrave që po diagnostikohen me kancer në qi. Po, për fatë mirë, dhe me thënë, me që thamë është muaj i rosë, këj muaj, dhe me thënë, ngërten shumë aktivitetet të cilët kanë lidhë shmëri me klinikën, dhe me thënë, ku punoj unë, në qendrën klinikë universitarit të onkologjisë. Normalisht, çdo ditë kemi aktivitetet të ndryshme, jo më vonë se sot, dhe me thënë, kishim aktivitetin, gjithësish, kishim një konferencë në të cilën për trajtimin e mirëfill të tretmanit më të ri, cili tash do të hyjë në përdorim në tërë botën, pashtu edhe tek ne në Maqedoni, tretmani biologjik apo target terapia ashtu quajtur. Gjithësisht gjithashtu sot gjatë takimit tonë, do të thënë, i vërejtëm edhe format statistikore, normalisht se statistikat në Maqedoni varojnë, normalisht se tash jemi tetori, do të thënë, deri tash kemi rreth 800 raste të reja të diagnostifikuar me karcinom të gjendrës së gjirit në Republikën tonë. Kjo bie brenda këtyn 10 muajve? Po, brenda 10 muajve, do të thënë, në përgjithësi, nëse shohim vitet e kaluara, në Maqedoni kemi pasur rreth 1000 deri 1200 raste të reja të diagnostifikuar me karcinom të gjendrës së gjirit. Normalisht ky numër siç e shikoni është tepër i madh për një shtet kaq të vogël siç jemi ne. Këtu hyn të gjitha rastet duke filluar nga stadi për shkak se karcinomi i gjendrës së gjirit në stadiume ashtu. Këtu do të thonë i ngërthen të gjitha stadiumet e karcinomit të gjendrës së gjirit duke filluar nga stadiumet më të hershme siç janë ato karcinoma in situ deri në stadiumet më të avancuara siç janë ka stadiumi 4 i karcinomit të gjendrës së gjirit.
Në përgjithësi le të themi që karcinomi i gjendrës së gjirit është karcinomi i cili më së shumti paraqitet tek gjinia femërore. Gjithashtu kemi atë fotografinë e famshme, më thjesht kur e sqarojmë në për tribuna, po kështu me radhë, domethënë për ta kuptuar se sa i shpeshtë është karcinomi i gjendrës së gjirit, le të themi në një dhomë kur kemi 8 femra të gjinisë, domethënë 8 persona të gjinisë femërore, domethënë një ndër ato 8 femra do të gjatë periudhës së jetës së saj do të smuret nga karcinomi i gjendrës së gjirit. Pra, në çdo 8 femra kemi paraqitjen e smundjeve të karcinomit të gjendrës së gjirit. Shumë është. Domethënë, këtu e kemi, domethënë, janë shifrat alarmante, janë statistika, domethënë, numrat nuk gënjejnë asnjëherë nuk gënjejnë. Këto kjo është në nivel botror. Kjo është në nivel botror, domethënë, shifrat nuk gënjejnë. Ky është realiteti jon në lidhje me smundjen e karcinomit të gjendrës së gjirit. Doktor, tash ne nuk është rreth parë që e trajtojmë këtë temë, po besoni që edhe ju, edhe unë, po edhe gjithë ata që shpeshherë edhe i konsultojmë, apo jo, thonë se duhet shpesh të trajtohet kjo temë, nga se, si që thate edhe ju, në gjdo të të gra, njëra prej tyre mund të preket në... Gjatë jetës së saj, do të jetë smur nga smundje e karcinomit të gjendrës së gjirit. Po, në gjithë, me kancer, po, me qenë se përmenet edhe statat, por ne këto do të ndalemi më vonë. Tash, me qenë se ende jemi në fillim të emisionit, a mund të na përkujtoni edhe një herë, do me thonë, çfarë në fakt është kanceri, sepse ne kemi edhe tumor, apo jo, benige, pastaj vin ato malinje që do të thotë që kjo e dyta është fatkeqësisht nëse nuk trajtohet me kohë, përfundon edhim se si përfundon, po normal ju jeni këtu për t'i trajtuar këto. Po. Karcinomi në përgjithësi në entitetin e vet ndahet në dy grupe, karcinomi benigne dhe malinje. Tash në rastin ton flasim për karcinom malin, gjithsesi të gjendrës së gjirit, është karcinom, janë qeliza proliferative, domethënë qeliza të cilët shumohen në mënyrë të pakontrolluar nga ai int ku e kanë zanafillën. Në rastin konkret, dhe më thënë nga gjendre gjirit, i cili mund të jetë karcinom duktal apo lobular, gjithësisht karcinom i kanareve të gjendrës së gjirit, apo i karcinom i njëve të prodhimit të qumshit të gjendrës së gjirit. Dhe nga këtu, këto e kanë zanafillën, dhe më thënë, kur këto qeliza, fillojnë prodhimin e tyre të pakontrolluar, proliferimin e tyre të pakontrolluar, formojnë një int të ashtu quajtur tumor, një ëjqe të ashtu quajtur tumor, i cili tumor në vetvete, dhe vetvete, ai tumor në vetvete, me kalimin e kohës, gjenetikisht gjithësisht ndryshon në vetvete dhe kemi paraqitjen e tumefaksioneve të ndryshme, të cilët tashmë fillojnë që ta marrin funksionin e atij organi ku gjenden. Dhe si përfundim, domethënë kemi paraqitjen e formave të ndryshme nekrotike të gjendrës së gjirit, dhe i cili mund të çojë deri në vdekjen e pacientit. Doktor, kemi shumë dilema rreth asaj se çfarë në të vërtetë e shkakton kancerin e gjirit. Çfarë do kishit thënë në këtë drejtim? Po. Ka ndonjë risi përveç asaj që çdo herë zakonisht flitet, domethënë. Normalisht. Kemi edhe për shkak të, domethënë, si në aspekt gjenetik, pastaj kemi çak pirja duanit, jeta jo cilësore, kështu me radhë, por me gjithat, duket se ende nuk kemi ndonjë risi se çfarë në saktë. Po, shkenca, në përgjithësi, kur flasim gjithë një për onkologjinë, onkologjia si shkencë ndër më të rejat në grupën e shkencave mjekësore, më besoni që onkologjia aq shpejt evolon, sa që ende ne që punojmë atë profesion nuk mund shpeshherë të arrijmë edhe të dhënat se sa shkenca shkon përpara. Për fat të mirë, shumica e faktorëve të cilët shkaktojnë paraqitjen e smundjeve kancerogjene, gjithsesi karcinomit të gjendrës së gjirit, dihen tash. Mirë, pa ato mund t'i dajmë në dy grupe specifike, faktor të jashtëm dhe faktor të brendshëm. Në qofë si ndajmë në këtë variant, më thjesht mund t'i konceptojmë, apo mund t'a dim dhe kursin e vajqes të smundjes se si do të vazhdojmë më të qepë. Për shembull, në qofë se ndajmë në faktorët të jashtëm, pikë së pari në faktorët të jashtëm e kemi paraqitjen e karcinomit të gjendrës së gjirit me kalimin e moshës, dhe me thënë vjetërsia e organizmit, apo vjetërsia e pacientit, normalisht si të gjithë smundjet, ashtu edhe smundje malinje e gjendrës së gjirit, sa më shumë që të kemi vite, dhe me thënë sa më shumë që të mplakemi, probabiliteti paraqitjes së smundjes e karcinomit është më i lartë. Pra, sa më shumë në moshë të jemi, paraqitja e karcinomit është më e lartë. Faktori i dytë i rëndësishëm është jeta socioekonomike. Do të thënë gjithë një shtetet ku jetojmë, apo vendin ku jetojmë, mënyra jetesës, stresi e ka, domethënë stresi është një ndër faktorët bazë të paraqitjes së karcinomit të gjendrës së gjirit, mënyra jetesës, fast food, mënyra të ushqyerit, domethënë se çfarë konsumojmë. Jo kot, domethënë në botë kemi shumë variante apo shumë protokole të ndryshme për trajtimin apo për mënyrën e të ushqyerit
individualisht, por edhe për pacientët të cilët kanë karcinom të gjendrës së gjirit. Vendi i punës, shpeshherë, domethënë, shpeshherë sendet, le të themi, vendi i punës ka shumë ndikim. Kohëve të fundit, duhet që kemi iden, për shembull, ne si profesionistë që jemi të mjekësisë, ka shumë procedura diagnostifikuese të cilat i bën në bazë të profesionit, siç është rëntgeni apo traumatologji, të cilat kanë aparatura, për shembull, në rëntgen punohet me reze X të rëntgenit, të cilat janë reze të dëmshme për vetë personin i cili është teknikun apo mjekun i cili punon në atë hapësirë. Pastaj procedurat e ndryshme, siç mund të jenë në traumatologji ku duhet të shikohet, për shembull thyerja e eshtrave kështu me radhë, direkt me rentgen. Do të thonë marrim reze X, pastaj vendi i punës le të themi në pikat e pagesave rrugore, në të cilat veturat, për shembull, mënyra e djegjes së substancave djegëse të veturës, veturave benzin apo dizel, dhe më thonë si produkt përfundimtar i djegjes, është një substancë e cila është tepër kancerogjene për organizmin dhe veturat, për shembull, kur janë në pikë pagesa, rrinë një kohë pak më të gjatë se sa duhet, dhe ai ajri ndotet aq shumë sa që kanë ndikim në paraqitjen e smundjeve malinje të karcinomit të bushkrive të pulmoneve. Këto janë faktorët e jashtëm të cilët ndikojnë. Për sa përket faktorëve më të rëndësishëm, janë faktorët e brendshëm të vetë organizmit, domethënë të cilët i posedon vetë organizmi në veçanti. Kjo në pikë së pari, faktori i parë është faktori i barqjes, gjeqësisht gjenetikës së pacientit. Le të themi, domethënë, në qoftë se prindi ka qenë pozitiv, ka pas karcinom të gjendrës së gjirit, atëherë probabiliteti për paraqitjen e karcinomit të gjendrës së gjirit te pasardhësit në gjeqësisht tek gjinia femërore është shumë i lartë i paraqitjes së smundjes malinje të gjendrës së gjirit. Kjo faktori numër 1. Faktori numër 2, barqja gjenetike, tashmë këto janë të verifikuara dhe flasim për një shkencë tepër të re. Domethënë, disbalansi gjenetik BRCA1 dhe BRCA2, të cilët bëhen tek në maçini për fat të mirë, është procedurë e cila merret me anë të gjakut, çohet në laborator dhe shikohen këto disbalanse gjenetike. Kjo është disformalitet i geneve BRCA1 dhe BRCA2. Nëse del pozitiv ky pacient për këto gjene, probabiliteti për paraqitjen e smundjeve malinje është mbi 25% tek këto pacient. Faktor tjetër i tepër i rëndësishëm i brendshëm apo endokrin tek pacientët është lindja e fëmijut. Për shembull, çdo gjinia femërore, domethënë si zakonisht mbas moshës 18 gjithsesi 20 vjeçare fillon organizmi përgatitet për lindje apo për lindje, mirë po për X faktor kemi shumë nëna, shumë motra, të cilat lindin në kohë më të shtyera. Dhe si zakonisht tek këto gra kemi paraqitjen e karcinomit të gjendrës së gjirit për shkak disbalansit hormonal. Gjithashtu tek gra të cilët menstruacionet e para i kanë pas në moshë më të hershme dhe ndërsa menopauzën e kanë në kohra më të vonshme, le të themi pas moshës 50 vjeçare. Gjithashtu gra të cilët kanë lindur, mirë po X faktor nuk bën gjithënje. Për shkakun duhet të shkojnë në punë, ka X faktor të ndryshëm të cilët ndikojnë në këtë disbalans. Gra të cilat përdorin kontraceptiv të ndryshëm, gra të cilat për shembull më para shumë viteve ka pas një epidemi në këto troje dhe si zakonisht të shbërë injizim i pa kontroluar për shkak TBCS me rëntgen edhe tek fëmijët e vegjël, për shkak se përdorimi i aparaturës rëntgen është pak problematik në moshat të caktuara dhe është vërej që tek këto pacient në kalimin e kohës kemi paraqitjen e disbalansit gjenetik, gjithësisht paraqitjen e smundjeve malinje të karcinomit të gjendrës së gjirit. Dhe si pasoj do të thotë nështrimit të injizimeve në procedurave të ndryshme rëntgen të cilat i kanë bërë. Domethënë çdo grua apo çdo gjini femërore e cila e shef vetveten, domethënë në të paktën 3 nga këto faktorët të jashtëm dhe të prendshëm e ka detyrim apo obligim ndaj trupit vet, si dhe ndaj familjes së saj që të paraqitet tek mjeku adekuat që të vazhdoj pasaj procedurën e më të thjeshme për diagnostifikim. Mirë doktor, se nuk desha që ndërprej, është kënaqësi çdo herë që ndëgjojmë se çdo herë domethënë në mënyrë shumë të qartë dhe shpejt, dhe me thënë, a jepni gjitha këto informacione, do ju ndërprej me vetëmin qëllim që i përmendet këto faktor, por më besoni pjesa dërmuese në këtë kohë, tani, kur jetojmë, dhe në këto mosha që i përmendet, po thuaj se ju vetëm tre faktor, po mund t'i kemi ne, dhe me thënë, po thuaj se gjitha ato gjërat cilat i përmendet ju si shkaktar potencial. Mund ta gjejmë vetë vetën, të jemi sinqer, qoftë në aspekt moshës, qoftë në aspekt stresit, gjithënjës, shtatë zanive pak në moshë më të shtyr, se karriera e vetë vetën, pastaj jeta sociale me jeta sociale, stresi, domethënë, po thuaj se gjitha këto një femër bashkore sot mund t'i ketë. Atëherë çfarë? Këtu e kisha fjalë, prandaj domethënë shtetet këtu hyme edhe ne për fat të mirë, domethënë ekzistojnë programa të ndryshme, të ashtu quajtura screening programa.
Dhe screening programa si qëllime ka depistimin apo kontrolin e pacientve pa simptoma. Dhe më thënë, qarë në kuptim me screening programa, dhe më thënë, janë sjell protokollet e veçanta në basët të cilave Ministria Shëndetësish është e detyruar që të bëjë depistimin apo kontrolin e pacientëve në moshë të caktuar. Le të themi por eho gjendrës së gjirit është obligative tash edhe në Maqedoninë Përbërore, çdo grua mbi moshën 45 vjeçare, një herë në vit e ka obligative të bëjë eho gjendrës së gjirit dhe mamografi gjithashtu një herë në vit. Do të thonë këto janë screening programa obligative. Çfarë do të thonë kjo? Do të thonë kjo për shembull le ta themi me që janë prej Gostivarit, do ta përmend Gostivarin. Do të thonë edhe pse nuk kemi pacient nga një lagje le të themi Gostivarit, Ministria e Shëndetësisë çon thirrje nga lagje patjetër të e kanë të detyrueshme që të paraqiten tekniku dhe të bëjnë këto kontrol. Do të thonë te çdo shtëpi çohet nga një letër me anë postës apo tash format elektronike. Unë tani do të flas për shkop, besoni apo jo, besoj që kjo metodë edhe ky informacion që po jepni tani po më duket se po funksionon mirë, sepse personalisht kam marrë një test të tillë për mamografi, ka ca persona që janë po edhe ma treja sone në moshë kanë marrë një thirje, për cilën pastaj na shqaroni se çka nëse shofin do një ndryshim, çfarë të bëjmë atë tjetër? Sepse kam edhe ca pyetje nga shikuesit normal kësaj radhe, dhe më thënë tashë të tjenë dështa, nuk do kemi linje telefonike të drejtë për drejta, po në faqen e Facebookut në Provita, gjithë ju shikues të nderuar që keni pyetje në adresë të mjekve të ftuar këtë rast doktor Ilirit, ja unë në ndërko i mora dhe ca pyetje, për cilat besoj se do kemi ko ti përgjigjemi, do me thënë mund të shkruani në faqen e Facebookut Provita TVM2 të sqaroni dilemat dhe të dëgjoni çfarë thot mjeku i cili sot është në studio. Doktor, të screening programat, a keni informacione ju si klinik se kanë dalë të sukseshme dhe se keni do me thënë gra që të cilat për falë kësti screening programin, do shta kanë qenë edhe në moshë më të re, dhe ja janë diagnostikuar me kancer në gjipë, por në stadiumin fillestar, që do të thotë kjo është edhe një mjeshtëria e screening program, dhe thëmë, pse është shpik screening program, është shpik edhe në shpuna, dhe një jetë të shputojmë, dhe një motër, apo një grua të shputohet, apo të diagnostifikohet në stadiumit shumë më të hershme, për karcinom të gjendër së gjirit, ja vlen tërë ato punë materialet të cilët i ka argjur shtreti. Skinim programe dashke, nuk dashke, shpëton jetë. Do thënë, është mekanizëm mbrojtës apo për diagnostifikuar pacient me karcinom të gjendër së gjirit në stadiumet e hershme. Për fatë mirë, për Maqedoninë edhe diçka tjetër është më e rëndësishme për skinim programe, për shkak se ne si mentalitet, vendin ku jetojmë, kemi mentalitetin që nuk paraqiten atë tek mjeku derisa nuk na paraqitet një simptom, të cilën ne kemi në nënvetdijen tonë. A këto si simptomet janë shumë vonë paraqiten në fazë të vonshme, fatkeqësisht. Për fatë keq, domethënë, jo në përgjithësi pacientët paraqitet tek mjeku dhimbja kur paraqitet. Domethënë, të gjithë po jo vetëm Maqedoni, po kudo mbodë, domethënë, dhimbja është simptomi i parë pse dikush paraqitet tek mjeku për gjendrën e gjirit e njëjta variant. Por fat keq gjendra e gjirit nuk e ka simptomin e dhimbjes. Dhe çfarë bën? Tash kjo screening programa, edhe pse këto pacient nuk kanë dhimbje, i merr, i bën kontrollin dhe gjatë asaj procedure e diagnostifikon në stadiumet e tepërt hershme, që do të thonë, dhe shteti nuk ka argjime materiale dhe mbi gjitha do të thonë shpëtohet një jetë e cila do të thonë pa vetdijen e asaj ka shpëtuar jetën e vet. Thatë se simptomat nuk mund t'i dalojmë derisa të jemi në fazën e vonshme. Këtu e kam një pyetje të këtij nga shikuesit tash në tani më veç në rrjetet sociale mund të parashtrojnë pyetje. 35 vjeqe, bëra mamografi, më than të bëj e horë se ultra-z. Dhe më than se kam ca cista. Në këtë ras, doktor, ju lutem a kam vend të brengosem dhe sa këto cista mund të shkaktojnë kancerin e gji. Ashtu, shpesh herë, dhe më thënë, në vokabularin ton profesional, edhe letemi edhe popullor, që dhe më thënë, cista është letemi një formacion, një formacion i cili gjendet në kanalin e gjendrës gjirit. Biles, një diçka interesante, një ndër pyqet, kam qenë prezent në një debat, kjo ka ndodhë në Chicago, çdo vit në Chicago mbahet ASCO Breast Cancer, do të thotë kanceri tubimi më i madh botëror për lidhje me karcinomat, dhe një ndër pyetjet ka qenë problematika cistike dhe gjendre gjirit. Më besoni, do të thonë tash flas për një shkencë tepër të lartë, do të thonë gjendre gjirit do kishin thënë gjendre gjirit e cila nuk ka cist nuk është e shëndon, do të thotë duhet të ketë cista. Cista është proces normal i gjendrës gjirit.
nuk flasim për patologji të për të avancuar, dhe më thënë, që a keni ide, dhe më thënë, gjiri cilë është funksional, ka mekanizmat e ti, dhe procedura cistike nuk është problematike gjirit, nuk është kancerogen. Dhe më thënë, mund të kemi cist, atë të rjetë mund të kalem, nuk në bën asnjë problem, në qofë se e cist nuk rritet dhe nuk bën problemet të më të tjeshme. Dhe më thënë, pacientës në fjalë do të kisha sugjerua që të vazhdoj vetëm me kontrola, në gjdo 6 muaj kontrola do t'i bëj, e hoj e gjëndrës gjirit gjdo 6 muaj, një e në vit mamografi, vetëm t'i ndjeke mafësin e cistave. Si zakonisht mbi 2 cm duhet të operohet, apo duhet të zbrazet me anë të procedurave të cilat zbra, për ndryshe nuk ka rizik jetë në asnjë farë mënyrë. Jam në menopauz, kam dhimbje gjoksi dhe po preku ca ndryshime, por nuk di çfarë mund të jenë. Por kam dhimbje, cilat analiza do të kishit thënë ti bëj? Në përgjithësi, në qoftë se ka dhimbje, një herë pikë pari do të bëj laboratori të gjakut. Këtu hyn domethënë komplet laboratoria bashkë me pasqyrën e gjakut. Gjithashtu duhet bëj urgjent duhet bëj një echo dhe në qoftë se s'ka bë mamografi urgjent një mamografi që të kombinojnë të dyja për shkak se mamografia është procedurë rentgenologjike me anë të rrezeve e cila na tregon tjera formacione, echo na tregon tjera formacione, duke kompletuar pastaj mund ta kemi edhe definimin e diagnostifikimit, pastaj nëse duhet diçka më të qëndë një funksion e kështu me radhë për të verifikuar ndryshime, është procedurë tjetër diagnostifikuese. Unë nuk do t'i ngeli bërë që shikueseve, por me gjithatë edhe këtë pyetje, pastaj nëse kemi kohë do të ndalemi në pyetje tjera. Njërin gji e kam të hekur, momentalisht mirë jam, thonë mjekët se nuk ka gjasa të prekem në gjirin tjetër, do të shpërndahet, por ja që unë nuk mund të ri rehat. Për fat keq, shumë dakord jam me pacientën, do të thënë karcinomi i gjendrës së gjirit, karcinomet në përgjithësi gjithashtu edhe gjendra e gjirit është karcinom i cili është i paparashikueshëm. Përgjithësi karcinom, ne kemi, do të thënë gjithnjë punë me probabilitete me statistika, mirë po asnjëherë nuk mund të themi fjalën përfundimtare që jo ky karcinom nuk do të paraqitet, nuk do të paraqitet apo nuk do të jetë metastaza. Për sa i përket karcinomit të gjendrës së gjirit për metastaza ipsilateral, do të thënë nga ana tjetër e gjendrës së gjirit, janë shumë të rralla, rreth 2% të rasteve nga gjiri tjetër japin metastaza, mirë për fat keq, karcinomi i gjendrës së gjirit jep metastaza të largëta, le të themi në organet tjera viscerale, do të thënë organet e barkut, siç është mëlçia, kocka, sistemi nervor dhe mushkrit pulmoni. Do të thënë, këto janë metastazat të cilat duhet ketë kujdes pacienti. Ka protokole të veçanta mbasisht për stadiumit të smundjes. Unë nuk e di se çfarë stadiumi mund të jetë smundjes. Stadiumet e mbi 2A stadium, do të thënë çdo 3 muaj deri në 6 muaj kontrola duhet paqetet paraqitet te onkologu, të bëhet laboratori, tumor markeret, echo gjendrës së gjirit, kompjuter të dhe një herë në vit, pse jo edhe PET CT apo PET scan, të cilin kemi për fat mirë kemi në maqinë dhe e përdorim. Pa. Të shkojmë tani, doktor, në mënyrë pak më jo telegrafike, jo në mënyrë të shkurt, po thjesht më të detajzuar rreth asajt, na përkujtoni edhe një herë, cilat janë, do me thënë, ato protokolle, të cilat ne duhet t'i bëjmë, do nëse ju thatë, do me thënë, nashqaruat, por desha edhe njerë të ndalemi mirë që të din rreth metodave diagnostikuese. Fillimisht, do me thënë, e dim se kur kemi probleme me gjitë, nuk ka dhimbje, nuk ka simptom. Atëherë, kemi një farë vetë kontrole, po aty nuk pedi sa mund të jemi në sigurta se mund të diagnostikojmë ne ndo një gjënë këtë drejtim. Juve po e lë rendin, se një kolegë ju e tha që do vinë emision nëse nuk përgjigjesh në pyetjen. Se vdje, për fatë mirë ti ke një uri për të punë, prandaj edhe, dhe me thënë, ja qëllon mënyrën e pyetjeve, si edhe do njëherë edhe përgjigjeve. Përsa përket procedurave diagnostifikuese, dhe me thënë, jo kotë popullion thot që mjek më i mirë për trupin tonë është vetë pacienti, dhe me thënë, si ne që e njofin trupin tonë, nuk e njef askush. Mirë po, çdo ndryshim i cili paraqitet te gjendra e gjirit, do të thotë pikë pari një vizualisht, do të thotë ndryshimi lëkurës, ngjyra e lëkurës, matësia e gjendrës gjirit, prania e ndryshimeve ëndjeve apo tumefaksioneve në gjendrën e gjirit, prania e ndryshimeve apo ëndjeve nën sjetull, në aksilare, do të thotë ka ajo pjesë e gjirit. Çdo rrjedhje nga gjiri, këto janë simptoma të cilat urgjent duhet pacientin, do të thotë ta rrugëtojnë për tek mjeku adekuat për diagnostifikim të smundjeve malinje. Smundjet malinje të gjendrës së gjirit jo vetëm me echo dhe mamografi nuk diagnostifikojnë, po ato na sugjerojnë që mund kemi një ndryshim malin të gjendrës së gjirit. Përfundimtare është funksioni.
do të thënë funksioni shpeshherë edhe me kolegët, do të thënë kur e diskutojmë, që tregojnë njerësinë në Maqedoni, por fat të keq, si zakonisht pacientët paraqiten në stadiume më të avancuara. Pse paraqitet? Shpeshherë, do të thënë ndër kolegët në bisedimet tona që i bëjmë, pse paraqitet kush problematike? Ai keni marrë përgjigje se çdo vit na e thonë. Jo, edhe kush përgjigje se edhe ju edhe kolegët e juaj torakal, kirurgët torakal, se ju dini që në kombinim shpeshherë bëjmë këtë. Gjithnjë bashkë kemi, do të thënë, si grup, gjithnjë ashtu. Përgjigja është se vdje për shkak ne kemi ende atë mentalitetin mos e prek se dhe bëhet me madhe. Edhe, fillon pastaj epopeja e problemeve, dhe më thënë, nuk ja ke idenë se shumë pak pacient kemi në stadet e hershme. Stadet e hershme tash ka fillu për shkak screening programave, mos ishin screening programave, në gjithë do të kishim stadiumit 3 e sipër. Duhet ta kuptosh që në qofë se ke stadiumin e 3, 100% të pacientit ke edhe metastazat e largët, dhe më thënë, jetë gjatësia pacientit dhe shumë e shkurtër, dhe tretmani është, le temi, shumë problematik tek pacientët. Prandaj domethën funksioni është verifikimi përfundimtar i karcinomit të lëndrës së gjirit. Dhe theksoj, domethën nëse kemi një ndryshim, ka disa lloje, po nëse kemi një ndryshim ëntje apo tumefaksion të lëndrës së gjirit, urgjent të bëhet funksioni. Kemi tre lloje të funksioneve. Funksion me gjilpër fine needle aspiration biopsy me gjilpër të vogël, core biopsy me gjilpër të madhe dhe extensio, domethën gjatë procedurave operative nxjerrë tumore shikohet mikroskop. Ku është dallimi? E para, fine needle aspiration biopsy me gjilpër të vogël është citologjike. Do të thënë kjo vetëm na tregon që po kemi qeliza malinje, mirë po nuk na tregon gjenezën se çfarë lloj tumori është. Core biopsy bëhet me procedurë me gjilpër më të madhe, është forma age është më e madhe dhe quhet ashtu që si me revolve përdoret fjala, merret material më i madh, i cili material më i madh tashmë mund ta shikojmë në mikroskop ku dhe mund ta shohim dhe gjenezën. Për shembull mund ta vendosim që po te ky pacient kemi karcinom lobular të lëndrës së gjirit, i cili në bazë të ngjyrosjes na jep imunistohemin ku dhe do të kemi mbarshmëri apo jo hormonale. Është shumë, domethënë, si rezultat është shumë i fuqishëm bazë të cilës edhe mund të japim tretmanin e duhur te ky pacient. Dhe e tretjet është excisio biopsy, do të thënë gjatë procedurës operative bëhet operacioni nxjerrje tumorit në njëtën kohë, shikohet mikroskop dhe pastaj vazhdohet procedura operative. Të gjithë tash çfarë kemi folë, kjo është definitivja, do të thënë procedurat e funksioneve paqetër duhet bëhen. Më besoni, problemi më i madh gjatë bisedimit me pacientëve është, do të thënë, kjo procedura e funksionit. Domethënë gjithë këtu hezitojnë ose i vnojnë këto procedura, domethënë mundohen si gjithçka tjetër të përdorin përveç se ta bëjnë funksionin e lëndrës së gjirit, e cila pastaj na vonon si në diagnostifikim, pastaj edhe në trajtimin e më të tjeshëm. Ka me ato gratë të cilat domethënë kanë bërë funksionin, por kanë dalë me benign, domethënë benign. Çfarë duhet bëjnë ato? Asgjë, ato duhet bëjnë vetëm ndjekje të ndryshimit të cilat e kanë të lëndrës së gjirit, normalisht ka protokolle të veçanta. Sepse jo gjitha këto shenja mund të përfundojnë me kancer, po jo rastisht duhet ti bëjmë këto kontrola që të... Po prandaj bëhet funksioni dhe ai na verifikon definitiv, do të thënë kemi përgjigjet definitive që po te ky pacient kemi ndryshim malign apo nuk kemi ndryshim. Në qoftë se kemi ndryshim malign, është protokoll tjetër. Në qoftë se kemi ndryshim malign, është protokoll tjetër. Në ndryshime benigne të lëndrës së gjirit preferohet 4 deri në 6 muaj echo të lëndrës së gjirit ku shikohet madhësia e tumorit, tumor markerat bëhet me anë të gjakut, është procedura. Gjithashtu edhe disbalansin gjenetik mund ta bëjmë. Tash bëhet edhe tek në Maqedoni, do bërat sa një bërat sa dy disbalansi gjenetik trashëgues dhe mbas këtyre pastaj vendosim se çfarë do të bëhet tek këto pacient. Mirë, por nëse ndryshimi benign i bën problem pacientit, le të themi nëse gjendet le të themi të gjiri anës gjatë tek tashmë ky ndryshim benign fillon të rritet, mirë, dhe pacienti ka problem gjatë të koartikulimit të lëviz shmërisë së krahut. Atëherë normalisht që ky ndryshim duhet hiqet në formë kirurgjikale që ta ketë më atë lëshmërin fizike ta ketë pacientët më të lirë. Mirë, por nuk ka ndikim në jetëgjatësinë apo jetën e pacientit, ndërsa procedurat malinje janë krejtësisht protokolle të ndryshme. Ko paskuaj ndonjë nga pyetjet do i parashtroj domethënë të shikueseve. Doktor, me të vërtetë jam në hall. Onkologu thotë mund të presim të mos operohem përderisa kirurgu torakal thotë punën e kam unë që parandaloj të heqi dilemën. Okej. Okay. Çfarë bëhet në këtë drejtim tash? Kush si ja bëni, a keni raste të këtilla? Po ka shumë po këtu e kam fjalën se në qoftë se bëhet funksioni, domethënë do të kesh rrugët e qarta. Am kupton çfarë do të thonë, nëse këtë ndryshim e shpojmë dhe marrim material dhe verifikohet, ti nëse ke karcinom do të ta nxjerrësh, pa që të ke obligim të nxjerrësh shpirtëror, familjar, shoqëror. Në qoftë se s'ke ndryshim benin, qoftë ai ndryshim është benin, ti do të thonë varet nga dëshira jote personale. A do të mund të bash mos ka rast e ka fjalë për benin, urgjent duhet ta nxjerrë. Nëse është benin, nëse nuk i bën ndonjë ndryshim
në fizionomi, në dukje apo në lëvizje, nuk shofun diçka pa tjetër që duhet të nxirët. Doktor, çka pas diagnostikimit? Po. Tani varësisht edhe cilën faza, apo thënë, jo? Po, diagnostifikimi është të thash, dhe më thënë, gjithë procedurat të cilat i kemi përmend, janë procedurat diagnostifikuese, mirë po pikën në vendos funksionit. Pas funksionit është krejt botë tjetër tashmë. Tashmë fillon bota krejtësisht më ndryshe nga ajo normalja derisa më parë kemi pas. Kemi tash disa procedura. Tash për fat mirë edhe tek ne në Maqedoni përdoren dy lloj procedurave të terapisë për pacientët me karcinom të gjendës së gjirit. Është tretmani neoadjuvant dhe adjuvant, të cilat i themi ne, pra tretmani i cili mund të jepet para si më, domethënë tretmani kimioterapeutik tek pacientët para operacionit dhe tretman kimioterapeutik tek pacientët postoperativ. Në më thënë, tek pacientët që bëhen operacion dhe nuk bëhen operacion. Dalimi është këtu për shkak se shpesher kemi, si që përmendim, kemi pacientët të cilët paraqiten në faza më të avancuara, gjithësisht edhe tumori është si madhësi, si volum është më i madhë, dhe shpesher kirurgu nuk mund të bëhe operacionin e duhur, në më thënë, nuk mund të bëhet operacionin mirë fillt. Gjithësisht të nxirret tumori në margina, gjithësisht në pjesa skajore të shëndosha. Dhe çfarë bëjmë atëherë? Atëherë marrim ne pacientin në onkologji, fillojmë me kemioterapi adekuate, gjithnjë paraprakisht duke e pasur funksionin, domethënë asnjëherë pa funksion. Kemi funksion, verifikacion të tumorit, procedurën e ngjyrosjes ne e quajmë imunohistohemi, e cila na tregon gjenezën e tumorit. Për shembull, kemi karcinom hormonalisht të mvarur, kemi karcinom të cilët gjenetikisht të mvarur, kemi karcinom të cilët ku mund të përdoret target terapia, her dyshi, humor, ka dhe më thënë një gam të tërë tretmanish, japim tretmanin dhe më thënë preoperativ. Tretmanin preoperativ ka afinitet që këtë tumor tashmë, le të themi në qëse ka që 7-8 cm, ka afinitet të azvogle në 2-3 cm, që tashmë hirurgu e ka procedurën më fine, më të bukur dhe normalisht operacioni bëhet më i mirë fillt. Se në qoftë se hirurgu bën një operacion, për shembull, le të thënë nuk e nxjerr këtë tumorin, por ngel një pjesë të tumorit, asgjë s'kemi bërë. Edhe tretmani jon pastaj në kemioterapi nuk do të ketë sukses, nuk do të kemi metastaza të më njëhershme dhe përsëri pacienti duhet përsëri në kirurgji tek ne dhe nuk kemi sukses të mirë fill. Dhe prandaj kjo është njëri tretman, domethënë preoperativ. Tretmani postoperativ, pasi që kemi bërë pacienti është bërë operacion, ku mund të kemi shumë forma të operacionit, por fat mirë qendra klinike torakovaskulare perfekt. Operacionet mira, po edhe në për qendra të ndryshme në për Maqedoni kemi mjek shumë të mirë, të cilët shumë mirë i bëjnë operacionet. Kemi disa lloje, kemi vetëm nxjerrjen e tumorit, një pjesë të gjendrës së gjirit, tash të quajtur kvadrant reseksion dhe komplet mastektomi me diseksion aksillar me pastrim të nyjeve limfatike nën sqetull. Mbas kësaj na vjen ashtu quajtura histopatologji. Histopatologjia le të themi është pasaporta e tumorit. Tashmë këtu i kemi të gjithë të dhënat e tumorit, madhësia e tumorit, çfarë gjeneze ka tumori, vendodhja e tumorit, tumoria ka qenë, domethënë në murin e muskulaturës, nuk ka qenë në murin e muskulaturës, prania e nyjeve pozitive limfatike aksillare, sa janë nga ato nyje limfatike aksillare, pastaj kemi imunohistohemin, domethënë në bazë të kësaj pasaporte, ne tashmë do të fillojmë me protokollet adekuate të cilat i posedojmë për fatmir në klinikën e onkologjisë dhe në përgjithësi ne kemi protokole botërore, domethënë nuk janë protokollet që ne kemi menduar, po janë protokolle të cilat i përdor tërë bota në bazë të Agjencionit Atomik të Vjenës, domethënë të protokolle të cilat gjithë bota në bazë të PTNM klasifikacionit i përdorim. Si zakonisht tek pacientët, le të themi tretmani më i shpeshti të cilat përdorin, kemi tretman me anë të citostatikëve apo me anë të kimioterapisë, 6 cikluse deri në 8 cikluse jepen në dy grupe, grupin e parë është një lloj preparati, grupin e dytë është preparati tjetër. Si zakonisht për vrasjen e tumoreve, domethënë për azgjësimin e tumoreve, në përgjithësi përdoren polihemoterapi quhet, domethënë më shumë se një citostatik, përdoret më shumë se një preparat. Në grupin e parë, në 4 cikluset e para përdoren 2 preparate, ndërsa në ciklusin tjetër përdoret vetëm një preparat. Përdoren më shumë preparate për shkak se gjeneza apo rritja, proliferimi gjithësisht i qelizave malinje shkon në fazën proliferative, gjithësisht të zhvillimit normal të qelizor dhe çdo preparat ndikon në fazë të zhvillimit të ndryshëm të qelizës. Për shembull, nëse në fazën një preparat ndikon fazën tjetër preparati tjetër dhe fazën le të themi përfundimtare në sintezën e qelizës,
preparati tjetër. Do të thonë, çdo preparat në faza të ndryshme të shumëzimit të qelizës, që kjo qelizë mos ketë afinitet shumëzimit të mututjeshëm, do të thonë, të frenohet si prodhim qelizë dhe të vdesë si qelizë. Kjo është, do të thonë, pak a shumë mekanizmi i efektimit të citostatikëve të kemioterapisë. Pasi që kemi dhënë kemioterapisë gjithnjë nga PTN-n klasifikacionin nga stadiumi i smundjes, nëse kemi smundje më të avancuar, atëherë fillojmë me radioterapi. Por fatmir, unë shpesh herë, domethënë, edhe këtë si mentalitet, domethënë, pa popullata jon radioterapinë ka si mentalitet diçka domvrasje, domdjegje, domethënë atë konotacion. Unë shpesh herë, domethënë, mënyrën si va shpjegoj, unë një pjesë të shkollimit tim profesional kam qenë në Tokio. Për fatmir, më besoni që njëta aparatur Linac që përdoresh në National Japan Center është qendra aziatike më e madhe e to, domethënë atë region Tokio është, i njëjti aparat është tek në Shkup. Domethënë nuk është shpik diçka më shumë, përveç softverave. Softverat ndryshojnë. Ajo është e njëjta si ta them më thjesht, ua them si telefonat, çdo herë ke updating, updatohen softverat, njëjtën variant. Domethënë si aparat, si makineri e njëjta është. Punon me anë elektroneve, me rrezet të cilat ai edhe nuk ndjehen. Mirë, po mentaliteti jon është që ndonë atë jo, unë doktora ka mundësi vetëm rezatimin më se bëndë, thonë, tretmani nuk është i përfunduar. Po mirë, a ka gjasa këtu që ndoshta pak flasim këtë tema, ka gjasa këtu që ndoshta ju si mjek me dëvërtet nga gjithë ajo tolovia tje që është gjatë, gjithë ata ajo numëri madhi pacientëve, nuk mund t'i bindni ose të keni kohë, se ju duhet të keni kohë dhe t'ja sqaroni pacientin, fillimisht kur t'ja kumtoni lajmin, sepse onkologu besoj që është radiologu një herë, duket, roli radio. Pastaj onkologu është që... Në përgjësi, vërgjës lajmit i hikin të gjithë dhe fund kur vjen në onkologi, je i detyruar, dhe më thaj që akumtojsh procedurën e trajtimit dhe me qarës mundi balon faqohen. E sa këtu, për shembull, është me rëndësi komunikimi i mirë fillt, komunikimi i qetë, se unë e di që edhe ju nuk keni kohë për çdo pacient ndoshta të ndaleni dhe të fillimisht duhet ta qetësoni. Prandaj duhet të ketë edhe psikolog në çdo klinikë, nuk di më veç ai, duket e keni një. Kem, nuk di sa është po disponim të pacientëve. Domethënë është një gërshetim, është gërshetim i normalisht i të gjithë sektorëve. Problem janë këto, domethënë mënyra e prandaj ndoshta edhe ndoshta pak flasim, nuk di. Shumë pak, do më thënë, më besoni që në lidhje me radioterapinë, shumë pak të dhëna kanë pacientët, në përgjithësi populata, shumë pak të dhëna kanë në përgjithësi me radioterapinë, për shkak se shumë një numër i vogël i populatës haset me këtë problematikë, dhe vetëm ato i kanë këto informata në lidhje me radioterapinë. Sinqerisht, në përgjithësi nuk e di, më besoni që Shqipëria ka vetëm një akselerator, ne kemi 4, edhe atë para 2 viteve ka. Ne që 15 vite që përdorim, dhe më thënë, atë loj aparature. Kosova para 3 viteve e ka. Dhe më thënë, mund të shikon ne që 15 vite i përdorim këtë aparatur, jemi, dhe më thënë, në top, në Balkan, në region, ne jemi center of excellence. E sa po ndikon kjo aparature sofistikuar në trajtimin e mirë fillt të pacienteve? Këtu ndikon shumë ndikon. Sepse edhe kjo du të ndikoj, se nëse... Me pacientër, se kjo është njëra me tjetën ka lishmënin, që ose e bën kimioterapin dhe nuk e bën radioterapin, tretmanin e ke në gjysëm, nuk e bërë asgjë, përsërit e kjo pacient do paraqiten, domethënë metastazat më shpejt do paraqiten sa procedurë normale dhe prandaj preferohet radioterapia. Radioterapia është proces, domethënë, më i sofistikuar, proces më i ri i cili përdoret në botë. Dhe është. A kanë çastë gjithë pacientët? E di se ju nuk jeni kompetent këtë drejtim, ju jeni mjek, ju jeni këtu. Do ta biteni, domethënë, më besoni që jo gjithë pacientët. Unë ua garantoj, domethënë, sinqerisht ua garantoj me plot bindje, çdo pacient i cili ka pas nevojën për radioterapi, ua garantoj që e ka marrë tretmanin e duhur për radioterapi. Më besoni që e kanë marrë të gjithë tretmanin për radioterapi. Unë nuk mund të ndikojmë ne në vetdijen e pacientit të çdo njërit. Këtë jam kuptuar. Tash ke pacient i cili kategorikisht nuk do ta marrë. E drejtë çdo kujt, domethënë, jeta është individuale, jeta është çdo kujt, nuk mund të ndryshosh. Cilat janë efektet negative eventuale? Nuk ka asnjë efekt negativ. Ky është pse s'ka asnjë, është rrezati me anë elektroneve, biles më besoni si kohë zgjatje është 1 minutë e gjysë. As nuk e dallon pacienti, domethënë. Mirë, po si hapësir kur hym brenda është ajo ne se çfarë bëjun, çfarë është kjo aparat, nuk kam parë. Ne në klinikën onkologjisë është emocionet ku emocionet e bëja edhe derisa e flasim këtë temë, them drejtë, ndoshta mund të thash, ndoshta se jemi live tani, mos e teproj disi, është një farë ndjenje. Është janë emocionet, pa diskutim. Pa diskutim, janë emocionet. Kur shkoj shtëpi, ndoshta edhe do mundohem bëj vetë kontroll, i bie fjala, ashtu besoj që nuk keç kuptoj gjithçka, siç është emision informativ dhe edukativ dhe roli on është që të flasim u për këtë se edhe mund të humbim gjithçka. Gjithçka është e zëvendësueshme, përveç shëndetit. Kur vjen puna te shëndeti, gjithçka ndryshon.
Do të thonë, këtë e shofëm punën praktike të cilëve bëjnë, do të thonë, gjithë shka ndryshon, kur vjen puna ke shëndeti dhe ke procedura e tretmanit me pacient me karcinom të përgjësi, ndryshon gjithë shka, do të thonë, atëherë futemi në realitetin e jetës. Deri para asaj kohë, do të thonë, gjithë shka ka qenë, le të themi, diçka imagjinare, ndërsa kur fillon me tretmanin normal, atëherë domethënë gjithçka ndryshon. Jan problematike, tretmani është shumë problematike, emocionet janë shumë të mëdha dhe si trajtim është shumë i komplikuar. Po, doktor, para se të vazhdojmë, një konfirmim ju lutem nga regjia, nëse mundem ta zgjati 5 apo 10 minuta më tepër se termini, që të di ti lexoj edhe ça pyetje të shikuesve të cilët kanë ardhur dhe para se të hynë emision apo jo në faqen tonë të Provitës. Në 75 vjeqe me kancer në gji, për ja që nuk kemi vendos të operojmë apo jo, për shkak të moshës. Okay, kemi dhe me thënë raste të këtida shpeshta? Shumë raste ka. Kemi biles kove fundit, kisha një pacient prej Tetove, ishte operu para 15 viteve, ndërkohë insult cerebral, invalid, që dy vite nuk lëvizën, kishte karcinom të pa operuar, dhe me thënë, recidiv të pjesës ku ka tjenë karcinomit dhe në rëzgjirit, filluam me tretmanit në kemioterapi, zhvillohen çdo ditë. Gjithashtu edhe tretmanit kemioterapis, ke përveç se me antre intravenos, kemi edhe tretman peros, dhe me thënë, me tableta. Dhe filluam, dhe me thënë, me tretmane specifike, me tretman peros nga goja me tableta, më besoni që zonja është endi, bilesh ishte vajze e asaj, mori tretmanin, bilesh shumë e gëzuar, kemi përmisime, dhe me thënë, gjithë shka e vullon, përsa e parket pacientes mosha, në qofë se ka karcinom dhe është operabili, unë dhe ta kështë preferuar që të sa më shpejt bëhen operacion, se pastaj tretmanin e kemi më leht, tretmani është më i lehtë për pacientin, nuk do me thotë mare kemioterapi, mund vetëm rezatim dhe me tableta, prandaj kemi një gamë të madhe të tretmaneve të cilat mund të aplikojmë. Unë do të kështë preferua sa më shpejt bëhet operacion. Normalisht në qofë se mund bëhet, se ka edhe pacient të cilat e kanë të kontraindikuar operacion, për shumë e kanë zemrën disfunksionale, dhe më dhe kanë probleme tjera të cilat nuk e lejon procedurat operative të bëhet. Po, gjithashtu një çështje tjetër, po beso se këtë pyetje edhe unë vetë desha ta parashtroj. Sa në fakt mosha ndikon në progresivin, në përhapjen më të shpejt të kancerit në gji, nëse diagnostikohet më herë, dhe me thonë në mosh më të re, a ka gjasa që të përhapet më shpejt, sepse flitet, normal, tek ne qytetarët, se nëse je në mosh më të shtyër, shumë nga dalë mund të shpërndaje, do me thënë, kanceri, sidomos në gji. Sa qëndronë kjo konstatim, doktor? Ju rutem një shërim të ishte kjo, do me thënë, ka të bëj me një dilemë rrëth populatës, rrëth grave. Kjo është edhe shpjegim profesional, ka do me thënë, do që kemi idejnë që sa më shumë të mplakemi, që liza tona shumohen, proliferohen, mirë po më nga dalë. Më thëmë për shkak të mplakjes e qelizave, e ju qelizu më thëmë nuk ka afinitetin si një qeliz më eren në vitet më treja të shumëzohet. Qa nuk kuptojnë, dhe qeliza malinjë, dhe më thëmë, sa më në moshtë jemi, a ju qelizu dhe më thëmë në qofë se proliferimin apo shumëzimin e saj ka, le temi, 10 në fuqin e 12, a dhe ta kje 10 në fuqin e 1, dhe më thëmë, është më nga dalëshëm si shumëzim, dhe normalisht kjoj karcinom të jetë më nga dalëshëm. Sa më i rritjet pacienti, qelizat proliferohen apo shumëzohen shumë më shpejt dhe më agresiv është karcinomi. Pra ndaj, dhe me thënë, jo kotë, screening programa t'i përmendëm, shpesh erë dhe gjatë ligjeratave me studentët, dhe me thënë, screening programa është sendi thjesht në parimi, pa shumë dhe me thënë, pse për shembull shtetet i kanë bën nga mosha 25 dhe në moshën 55 vjeqarë, për shkak se te gjinia femërore fillon në atëherë disbalansi hormonal, dhe me thënë, organizmi pregaditet për menopauzë. Kur organizmi pregaditet për menopauzë, mbi 80% të rasteve me karcinom të gjendës së gjirit janë hormon pozitiv. Dhe më thënë, hormonet, gjinia femërore ka prodhim estrogen dhe progesteron. Dhe më thënë, kur hynë në menopauzë, prodhimin e estrogen dhe progesteronin nuk e kanë vezoret, po tash më fillon në lëkura ta prodhoj. Dhe aty, këtë disbalans hormonal ka ndikim në paraqitjen e karcinomit të gjendrës së gjirit, dhe prandaj është më i shpesh, dhe më thënë, edhe 60-70% rastet i kemi nga mosha 20 vjeçare dhe në moshën 55 vjeçare. Dhe më thënë, këtë disbalans hormonal ndikon në paraqitjen e karcinomit të gjendrës së gjirit, është nga mosha 20 dhe në moshën 55 vjeçare, domethënë kur organizmi kalon në premenopauzë, në postmenopauzë, fazën postmenopauzë. Keni raste të këtij më tepër? Po, mos të më tepër, shumë, domethënë mbi 80% të rasteve janë në këtë moshë, domethënë nga 40 deri në 55 vjeçare pacientët janë. Pastaj
plus minus, do më thënë, ja në që se janë më të reja, më agresiv është të morë, kemi më qasje më të ndryshme, më të shpejt të këto pacientë e kështu me ratë. Pra, ne këto screening program, do më thënë, shpesh heri përmendi, për shkak se më besoni që screening program është procedura më e thjesht, më e lirë dhe më e sofistikuar për të shpëtuar jetën një pacientë. Doktor, dikur kishte dilema mes grave ose mes qytetareve se nëse eventualisht prekesh me kancer në qafën e mitrës, mund të prekesh edhe në gjie, kështu me radha. Ka ndonjë lidhshmëri këtu? Ka shumë lidhshmëri, ka shumë lidhshmëri, për shkak se le të themi edhe gjatë trajtimit. Onkologjia është shkencë e cila nuk merret domethënë me trajtimin, le të themi, makroskopik, po mikroskopik, do të thënë, gjithçka ne kemi qelizor, do të thënë, luftojmë me qelizat dhe me gjenet, do të thënë, është një teknik tepër e avancuar e trajtimit të smundjeve malinje të karcinomit të gjendrës. Shpesh herë kur kemi hormon pozitiv, për shkak siç thash, 80% e rasteve janë hormon pozitiv të karcinomit të gjendrës së gjirit, dhe tek ato gra, për shembull, nëse kanë cikël menstrual, se sa herë që kemi cikël menstrual, kemi prodhim më shumë të hormoneve estrogen dhe progesteron, i cili estrogen dhe progesteron ndikon te paraqitja e shpeshtësimit apo paraqitja e metastazave të karcinomit të gjendrës së gjirit. Dhe çfarë bën? Tek këto pacientët atëherë bëjmë kastracion që mos kenë menstruacione, e fusim domethënë këtë vajzë të re, le të themi 35 vjeçare, e çëm në moshën 50 vjeçare, që të mos ketë menstruacione me anë të injeksioneve, quhen LHRH agonist, më thonë që mos ketë menstruacione 2 vite, për shkak se me statistikë është parë që 2 vitet e para janë vite më rizik ku paraqitet smundja dhe 2 vite shtim në menopauzë dhe gjatë kësaj menopauze i japim tretman antihormonal, të ashtu quhet edhe tamoksifen, i cili tamoksifen ndikon në qafën e mitrës. Dhe nëse nuk bën kontrole të mirëfillta ginekologjike, atëherë mund të jemi ne shkaktarë paraqitjes së karcinomit të qafës së mitrës tek këto paciente. Prandaj domethënë si që thash, është një tretman tepër i sofistikuar dhe tepër i interesant për trajtimin e këtyre pacientëve. Konkludojmë faktikisht se nëse diagnostikojmë me kohë, fillojmë trajtimin me kohë, gjithçka mund të jetë në rregull. Doktor, edhe një çështje për ata që për shembull janë ato femra në moshë më të re, të cilat ndoshta kanë pasur edhe e kanë detektuar në fazën e hershme, i kanë bërë gjithë ato trajtimet e mundshme për cilat ju folët tani dhe tani duan të bëjnë një planifikim familjar. Sa kohë duhet shkon, ose ka të bëj kjo, apo jo ka, me... Ka shumë bëj. Ju lutem edhe për këtë kategori të femrave që ndoshta. Tash ishim në ESMO në Barcelon. Në Barcelon mbahet kongresi mbar Evroplani kalcinomit të gjendrës së gjirit. Do më thënë si bashkë për shtatë zanat. Do më thënë edhe gjatë shtatë zanis që ose diagnosifikohet karcinomi gjendrës së gjirit, ka protokollet veçanta për trajtimin e këtyre pacientëve. Do më thënë planifikim, po, mund të bëjnë këto pacientë, pa tjetër, jeta vazhdonë, do më thënë gjithçka vazhdon më të tje. Si zakonisht, prandaj përmenda këtë kastracionin, do më thënë, te këto gra bëhet kastracion, për shkak se, do më thënë, e fusim grua në menopauzë, dhe në që pasi që e fusim 2 vite, bie probabiliteti për paraqitjen e smundjeve dhe i ndërpresim këtë terapi. Ku ndërpritet terapi, organizmi fillon të rigjenerohet dhe kthehet në normalitet. Do më thënë, kemi paraqitjen e menstruacioneve, ku dhe ky pacient gjithashtu mund të ngele, do më thënë, shtatë zanë. Mirë, po çfarë preferohet? Te këto gra preferohet kontrolla të më shpeshta të bëhen. Gjithashtu dhe disbalanset hormonale më të shpeshta, kontrolla tumor markerat e kështu me radhë, domethënë protokoll kryesisht i veçantë është për këto gra, mirë po nuk ndërpritet jeta vazhdon, edhe këto lindin fëmijën, bile se kemi 2-3 pacientë të cilët pas trajtimit kanë bërë fëmijë shumë mirë, janë vinë kontrolla, domethënë jeta vazhdon edhe më tutje me karcinom të gjinës. Doktor, a keni paciente me të vërtetë në moshë më të shtyar? Tani edhe ne nuk pedimi sa është dhe mos të preket ndokush kur them në moshë të shtyër 75-80 vjeqe. Kemi. A keni dhe sa këto do me thënë vinë ndoshta në fazën e hershme apo krejt vinë fazën e si zakonisht e vashme, se këtyre më duket nuk u shkojnë në jo që nuk u shkojnë ftesa për të shkuar jo, në shkrimi. Gjithve shkojnë. Këtë nuk e di këtë. Jo, u shkojnë të gjithve, do me thënë, jo shkohet të gjithve, nuk është s'ka lidhe kefte, po nënat të cilat janë më në mosh, le të themi pacientet të cilat janë mosh, ato e neglizhojnë trupin e vetë për shkak të fëmijëve. Nuk u tregojnë fëmijëve se ka ndryshim, që mos është në punë, djali është punë, nusja që mos ketë humbje kohe, mi po kemi shumë pacient, dhe më besoni pas diagnostifikimit të tyre, ato janë më të
janë më të përpikta se sa të mosha më e re. Do të thënë mosha më e avancuar janë më të përpikta. Tretmanin e merr në kohë të duhur, në me alarme, do të thënë mosha e më e re fillon, do të thënë pasi që kemi paraqitjen dhe trajtimin, fillon e neglizhon smundjen. Do të thënë fillon e fiton atë besimin që tashmë unë jam i shëndosh dhe fillon të neglizhojë procedurat tjera. Unë diçka do të kisha dashur të flas se dhe për tretmanin, për tretmanin, do të thënë për target terapinë, terapinë imunologjike dhe terapinë hormonale të cilat e posedojmë në Maqedoni dhe për fat mirë duhet ta shfrytëzojmë dhe e shfrytëzojmë për momentin. Domethënë kohëve të fundit, le të flasim 2-3-4 vitet e fundit, është risi kudo në botë ashtu edhe tek në Maqedoni, ajo ashtu quajtura target terapi apo imunoterapi. Target terapi nga vetë fjala, domethënë terapi qëllimore, domethënë një preparat i veçantë vret vetëm një qelizë me një emër X le të themi, qelizë malinje flasim. Target terapia është terapie mirëfillt dhe terapia më e re në botë e cila përdoret. Për fat mirë, dhe më thëmë, më besoni të gjithë paletën e tretmaneve të sofistikuar, target imun apo tretman biologik e posedon shteti jonë. Normalisht, për të adhënë target terapi, dhe më thëmë, pacienti duhet i ketë indikacionet. Pikës pari duhet i ketë karcinom, karcinomi duhet i ketë gjenezëm për atë preparat i cili duhet qepet, për të adhënë një preparat duhet dhe më thënë të bëhen disa analiza, disa protokollet veçanta, dhe kur del pozitiv, më besoni që të gjithë pacientët janë duke e marë tretmanin më të rinë botë e cili përdo. Tani, doktor, edhe një qështje për cilën besoj që do keni përgjigje. Shpesher kemi edhe paciente që janë të rregullta, me të vërtetë zbatojnë gjitha rekomandimet, i nështrohen këtyre kontrolave, qoftë screeningeve, qoftë EHOs, qoftë përveçën PET scan, se atje për të shkuar, do me thënë, në PET scan, nëse nuk gaboj, do me thënë të kemi nënshkrime, sepse do të kemi të pacient potencial, ose ndoshta me dilemë. Si shkon kjo puna? A ka këtu ndonjëherë ndonjë lëshim edhe nga ana e mjekëve, gjatë diagnostikimit të hershëm? E dini se kemi tash mungesë radiologëve? Po. Pritet shumë, do me thënë, deri sa gjejmë termin, me gjithë se thash, ju jeni nuk jeni kompetent për të na i dhënë këto informacione, se të na dhënë arsye pse vonohen, pse jo terminet, e kështu me radhë, aty besoj se do kemi ndonjë emision tjetër për të parë gjendjen reale, se si shkon kjo. Sa çdo mungesë, ose vonesë e leximit të imazheve, pastaj edhe fillimit të trajtimit, qoftë për shkak të mungesës të termineve, qoftë për shkak mos shkuarjes në rezonansë magnetike, mund të ndikoj që vonohet, dhe me thënë, detektimi edhe shkojmë në fazën më dytë apo tretë, jo me fajnë tonë. Beso, se vdje kemi shumë pacientë që në vinë nga Gjermania, nga Zvica, se nuk mund terminet bëjnë Zvica dhe në Gjermani. Ku do në botë janë këta problematika? Ta është nuk kemi të ndajmë dhe punë. Edhe atje ta caktonë bas 4 mujsh, bas 3 mujsh, bas e kështu me ratë. Lëshimet mund të ndodhë. Në jetën, domethënë në procedurën time që 20 vjeçare që jam në klinikë, më beso, asnjë nëse ka ndonjë një lëshim nuk ka ndodhur me vetë dije. Mbi gjitha, gjithë besojmë në Zot, Zoti rregullon disa çështje të cilat ne nuk ke forcë fizike për ta ndryshuar atë problem. Mirë, po më beso, në bazë çfarë varet nga mjekët. Sa beso, unë të gjithë i njoftë të cilët kanë lidhshmëri me trajtimin dhe me smundjen e karcinomit. Më besoni që unë ua garantoj që 80% më shpejt se në perëndim i marrin tretmanet këtu këne dhe më lehtë i marrin tretmanet. Më besoni që shumë pacient vinë prej atje, më lehtë ka dhe më liri ta kon vijë në Maqedoni, ti bëj kontrollin dhe shkon përsëri atje. Atje ja caktojnë terminin mbas 4 muaj, mbas 5 muaj. Doktor, do të thotë kudo janë këto problemat? Nuk e di, a jemi të qartë, do të thotë kudo janë këto problemat? Jo, po ju kuptoj se është vërtet që pritet edhe në vendet e Bashkimit Evropian, po tani po pritet edhe tek ne, un tani nuk di çfarë them se. Përsa i përket, kjo është realiteti, se unë punoj, domethënë, po sa i përket PET CT-s, PET scan-it, për të bërë PET scan nuk mundet uzgjova se do të ketë indikacione, sigurisht. Uzgjova në mëngjesun të bëj një PET scan se më ka thënë dikush kam një dhimbje. Jo, se ti ka protokoll. Pse do ta bësh atë? Nuk e jam kupton, domethënë duhet të kesh arsye. Jo, bisedoj, po ju pyet që të din, shikuesit se është e vërtetë që gjithë duan PET scan sepse vetë qeliza, nëse një qelizë kemi, tani unë jam laike, nuk mund të jem si ju të jap këto shpjegimet e mira. Një qelizë në trup kemi me kancer, PET scan-i detekton dhe ju rastisht. Jo në gjitha organet, nuk i të. E po na e sharroni se ne kemi atë bindje, doktor. Atë e kam fshirë. Ne laikët, ne qytetarët. Dakor, domethënë, gjithnjë flasim për të mirën e pacientit, domethënë, për të bërë PET scan-i duhet indikacion, shkak.
pse duhet ta bëjmë këtë specifikim? Vetëm një e kemi. Një është funksional shumë mirë në spitalin teshtatorim, duket aty diku. Është afër teshtatorit, pet qendra, më besoni që është tepër e sofistikuar, tepër mjek mirë, 3 gjeneratore. Kush krejt duhet të shkohet atje? Për sa i përket lëmisë time, domethënë, të gjithë pacientët, të gjithë pacientët pas edhe e bëjmë ne, të gjithë pacientët të cilët pas trajtimit me kemioterapi, të cilët dyshojmë se mund të ketë ndonjë ndryshim metastazik, me njëherë çëm dhe me njëherë kemi termin, nuk është problematik. Mirë po pacientët se kam dëshirun u zgjova sot mëngjes se kam ndonjë ndjenja, me ndjenja nuk punon atë. Po screening nuk është. Por nuk është për screening. Pesë as për parandalim nuk është, domethënë. PET CT-ja përdoret për procedurë edhe atë jo të gjithë organet i zbulon. Më thot i kemi të dhe ka organet veçanta të cilët nuk përdoret PET skeni. Edhe plus PET skeni është procedur diagnostifikuese, rezatuese, e bën rezatim organizmit. I bën edhe dëm organizmit. Prandaj do të thënë ja protokolli. Po na sharoni ju rastisht të përmenda PET skeni për fund kështu. Që të na e bëjë. Jo, edhe është shumë mirë që kemi. Edhe shumë më besoni që PET skeni ka shpëtuar shumë jetë gjatë tretmanit, na udhëzon rrugëtimin ton, besoni që shumë profesional na udhëzon për ta bërë dhe për të pas normalisht sukses gjatë trajtimit. Mi po jo çdo kush duhet ta bëjë PET skeni. Më besoni doktor, nga kontaktet e mia me qytetarët e rëndomt dhe biseda, qoftë në gojshi, qoftë në autobus, qoftë familje, e përmendin shpesh PET skenin dhe prandaj ju pyet atë. PET skeni për shembull për sistemin nervor, për shumë organe jo nuk përdoret. Nuk është rregull drejtën PET skenin. Jo, përkundrazi, biles nëse shkohet PET skenin, kret puna pasaj procedura diagnostifikuese ngatrohet. Se PET skeni për shembull ti e bën PET skenin mund të kesh fshalë vjen. Karikojmë, domethënë tumor në tru, një metastazë tru. PET skeni nuk është adekuat për trurin. Është për organe tjera. Ti mendon që ky pacient s'ka asgjë, pastër është. Kalon 3 muaj vdes pacienti. Pse? Se nuk e ke quar për shembull një procedurë tjetër, tipa për shembull magnet rezonancë trurit. Nuk e di jam kupton, prandaj duhet indikacione të sakta që mos bëhen lëshime të padashje, të bëjmë ndonjë lëshim i cili është marginal, është shumë i madh. Atëherë na sharoni shkurt doktor, me qenë se jeni onkolog, për cilat raste diagnostikuese mund të drejtohen te PET skeni, sepse ka kërkesa shumë të mëdha për organet viserale në përgjithësi. Si zakonisht PET skeni mund të bëhet para kimioterapisë dhe pas kimioterapisë dhe përdoret në përgjithësi para kimioterapisë e përdorin kirurgët që mos kanë ndonjë metastazë, se nëse ka metastazë të lartë ta nuk bëhet operacioni, është kontraindikuar operacioni. Dhe ne i bëjmë pas kimioterapisë për organet viserale që shohim mos kanë ndonjë mikrometastazë, por jo për kockat, jo për sistemin nervor dhe shumë organe tjera nuk i bëjmë ato, se nuk ka procedura tjera të cilat janë shumë më të sakta se PET CT. Patëm edhe ca pyetje tjera, doktor. Ja, për shembull kemi ne edhe nga Kosova na shohin. Megjithatë kemi apo jo, edhe rrjetet sociale e bëjnë të vetën. Ku mund t'ju gjejmë? Klinikën universitare në Shkup dhe a kanë gjasa të vinë ata thjesht për një mendim të dytë, konsultim të dytë? Në përgjithësi, kush ka ardhur në qendrën klinike, domethënë aty jemi, janë të mirë së ardhur, nuk është ndonjë problem, nuk është ndonjë problem i madh që të bashkëbisedojmë. Mi po unë do të kisha apeluar tek popullata, ato duhet të jenë vigjilent për trupin e tyre. Domethënë duhet të jenë vigjilent për shkak se për fat mirë në kohrat e sotshme karcinomi mjekohet dhe trajtohet, nuk është si më para. Mirë, por ta trajtuar duhet vetë që të jemi vigjilent, domethënë diagnostifikim të mirëfillt, të vetëdijshëm për smundjen dhe normalisht kontrollat sa më të shpeshta tek mjekët adekuat. Po. Kret për fund doktor, vetëm të informojmë se edhe meshkujt mund të preken nga kanceri në gji, ndoshta janë raste të rradha, po jo, jashtë kur krejt edhe porosia e fundit për ju sonte, se edhe nga regjia më bëjnë me dije si 99% të rasteve. Kemi shumë shikues, po shifet edhe 99% të rasteve janë gjinisë femërore, 1% të rasteve janë gjinisë mashkullore. Në Maqedoni kemi poshtë lart, më duket janë 27 pacientë meshkuj, nga ato 12 janë pacientët e mi. Po, kështu që edhe gjinin femërore, mosha mesatar, nga 40 nuk kemi të ri aty. Përgjithsi tek ka paraqitja karcinomit të gjendës së gjirit tek rinia, ku të cilat përdorin substanca të ndryshme gjatë proceseve të bodybuilding, të cilat dëshirojnë të shtojnë në masë të muskulaturës, jo në forci, dhe ato përdorin hormone të ndryshme, të cilat me kalimin e kohës ndikojnë në paraqitjen e smut. Po, problematike. Doktor, faleminderit shumë datë kohë, ndoshta ju mundova, e di se gjatë gjithë ditës ishit, do të thënë, i angazhuar, se megjithatë jeni në një profesion kaq human, po edhe të vështirë, sidomos kur kemi të bëjmë me këto diagnoza të rënda, të cilat shpeshherë ndoshta edhe përfundojnë ashtu siç përfundojnë, në mënyrë fatale, po
Mirë që ju kemi, doktor, shpresoj që sa më pak të ju vizitojmë, por besoj që do jeni ju, po dhe gjithë kolegët e ju e aty qoftë, duke u filluar nga radiologët, nga internistët, ultrazoj, deri tek kirurgët të rakal. Ka një plejat të re, tash edhe studentët, që ti kam pas edhe studentë, tash ma ata jënë bëjë edhe mjekë edhe gjatë specialitetit, ka një plejat të re të për të mirë të studentëve dhe të mjekëve të rritë, të cilat kanë ambicje dhe besoj që do të arrinë. Besoj që do i promovojmë edhe në një nga emisionet e radhës. Unë do të kisha apelu vetëm një diçka, do me thënë, karcinomi gjendrës së gjirit, do me thënë, mjekohet. Do me thënë, kur themi mjekohet, shërohet. Pra ndaj duhet diagnostifikim sa më i hershëm që të arrime dhe deri të shërimi me thvirtë. E di që do jeni këtë muaj angazhuar, kështu që suksese. Fandeshëm. Aspekt. Shikues të dëruar, ju faleminderit edhe juve që ishit sonte me ne. Shifemi të anën e ardhshme, deri atëherë qëndroni me programin tonë dhe gjithsesi shifemi të anën me emisionin Provita apo për atë se me kë dhe për çfarë do flasim, ngelet të qëndroni dhe të ndiqni edhe programin tonë.